unë jam Dajana dhe mirë se erdhën në kanalin tim. Jam e plevitosur dhe sot jemi duke shkuar unë dhe Ergysi, se Pierin e kemi lënë në gjumë bashkë me mamin Ergysit. Ne do shkojmë të blejmë gjëra për shtëpi, të nxjerrë edhe nga këto gjëra të shumë. Le të filloj festa! Apo, do hargjojmë lekë qa feste. Do me thënë, unë dhe Ergysi jemi dy pole të kundër. Ta Ergysi është çfarë do emocioni tjetër. Dhe unë që jam fishek zjarë. By the way, unë e kam hequr unazën e fejesës. Fejesës? Atë unazën. Because I don't like it anymore. Dhe nuk më intereson. Po jam duke mbajtur vetëm unazat e mamas time, që nuk jeton më. Dhe këto nuk do t'i heq. Por mendoj që kam nevoj për një unaz ndryshe. Ajo që kisha ishte bazike, florime nga këto gur zirkon, ku dëgjon që ishte. Dy të tilla, se një e kisha të vjesës, edhe një pastaj që ma bleu Ergysi për një vjetorin e martesas. Po të kujt tjetër? Ne kam heqë pra. Dhe të keq. Nuk kam unë aza, do me thënë, nuk kem kështu free. Po, ja. Pas shpinë. Po, unë aza Ergysi më pëlqen shumë, me thënë drejtën e dua të gjej, tregoj pak zemrën. Dua të gjej diçka vintage, po me një gur të çmuar, por me ngjyrë. Kështu që mund ta blej edhe vetes time, nëse nuk ma bën surprizë Ergysi. Po mas 2-3 vitesh ta hiqesh prapë ti. Vallaj, nuk e di për ju, po. Un jam në një fazë tani që dua të ndryshoj gjëra në shtëpi çdo 3-6 muaj, nuk e di. Jemi në këtë fazë. Po, jep, po shkojmë tani te një dyqan që e kemi afër lagjes. Aty mi zi kjo makina parat me. Dhe aty ka gjëra profesionale që përdori e restorante. Dhe kur mendoj restorante që përdori në shu shdo sekund. Dhe nga ka thënë që i këm një tani, nuk të shkëm atë? Apo kur të këthejmë? Ah, ok. Të shkëm vetë për tjetër. Dhe nga a i nga tha që janë gjëra profesionale. Dhe dua të provoj çmimet, nuk ishin të lira, po jo dhe shumë të shtrenjta. Kështu që i kam vënë syri një dy gjëra me dhe do shkojmë ti marrim dhe do t'i tregoj kur shkoj te shtëpia. Anyway, Ergysi sot më surprizoi shumë me fitin e vet. Kur do ti Ergys? Se kur s'do? Shikom, do t'i tregoj më vonë edhe fitin, nëse bëjnë një foto për Instagram, le të shohim. Ok, para se t'ja njësi të tregoj, nuk mora aq shumë, nuk e mora gjithë setin, sepse do më duhej 1000 euro për ta marrë gjithë setin e ëndrave, sepse ishin të shtrenjta, duke qenë se mora gjërat këto që i kam ndërruar prej kohësh, që është një firma Njeli, nuk është e sponsorizuar, i kam dhe nga gjepi, kokër më kokër, dhe është një firmë Njeli italiane, pentoleagnelli.it 1907 datojnë dhe kjo është kapaku i njërës prej të nxere. Po tani, më falë, më falë një mua, shiko do me dhe detaj edhe vinë edhe me dust bag. Me thënë drejten, do me dhe që nga momenti që kemi bashkjetuar me Ergysi, nuk kemi investuar tek enës, sepse thjesht kemi marrë nga këto setet tipike që nuk bëjnë një lek, sepse kemi blerë her pasere dhe po t'im blerë të gjitha aparat që kam shpenzuar, i bjerë që kam argjuar më shumë se sa çdo argjoj për të bërë këtë setin që këtë dha kem për gjithë jetën time. Hopefully. Kjo është tenxheria. Është e gjitha inox, është super e rëndë. Këtu ka dhe librin e vetë dhe unë do t'a bëj të gjithë setin përveç kësaj të thellës, se që po më duhet. Do marrë këtë gjën e vogël këtu, do marrë edhe këtë tiganin e thellë për të bërë makarona. Po makarona të nëzik bëj këtu kësot. Edhe, jep, pa, pra do të importato. Jam shumë krenare për këtë set edhe për mundësin që pata për ta marrë, sepse normalisht nuk e kërështë se nuk kushtonë, sepse një të nxere bën në diku të 120.000 lek. Kështu që ka paku, ka të shmime vete. Kë
Ky kapaku këtu donte 30.000 lek, vetëm kapaku. Kështu që do më duhet të punoj shumë që ta marr setin muaj tjetër, të gjithin. Okej, okay, 2. Tashi, mora një thik, sepse thjesht më pëlqeu dhe është Salvinelli inox sigurisht e vockën. Edhe aty ka gjëra shumë bukura te ky dyqani që quhet Mari SHPK dhe janë gjëra profesionale dhe janë të gjitha italiane. Pastaj kisha vendosur që nuk do merrja një tigan nga këto me mbështjellje guri sepse nuk më tërheqin më, por e mora këtë sepse më shpiku është gjithashtu firm. Është kjo Toniana. Edhe këtë për përditshmëri. Dhe më shpjegoi ajo zonja që ishte atje që Toniana nuk ka lidhje me këto që shiten në supermarket ose I don't know. Kjo vinte e pajisur edhe me thikat e veta po nga njëta firmë Toniana që janë inox edhe këto. Dhe këtu janë sa thika? 6 thika. Okej. Okay. E lumtur jam. Kjo bënte diku te 16.000 lek. 16.000 lek, asgjë krahasuar me këto të tjera. Tashi, këtë prap nga firma ime Anjeli, ke preferuara. O gësi, ajde hap më pak shpirti se po më rëndoka kjo dhe nga nervi që atik nuk duhet me bajt pesha. Hap më pak të kemi të pjerushit. Por haruan t'i mernim atë që shuajt kapakun që bënte për këtë të pjerit diku, nga, diku të 25.000 lek. Kështu që i bie kjo e pjerit kushtoj diku të 90-100.000 lek. Dhe plus atë kapaku që ishte te 20 ca. Jo, 20 ca me lek, po. Sa e komplikuar? Që ka shumë e komplikuar. Unë, jo, e ka lidha zonja. Këto morëm sot, sepse... Kisha fare. I love you. Do marrë një më të vogël se ky, do me thënë, i bjetë marrë një tre të tjera, si punë e këtyre. Kështu që sot shpenzova për këto dikute 200 e ca mi lek, që do shpenzoj do shta dhe një 400 mi lek tjetër për të shtuar me gjithë kapakët edhe një disa të tjera. Me që isha aty, mora të provoj dhe një pastrues që quhet Biomex, detergjent universale, që është i pajisur kështu dhe ajo tha që është shumë i mirë. Është kështu. Duhet lagur ndoshta, edhe duhet fërkuar këtu dhe të fërkosh çdo sipërfaqe të mundshme për njolla. Kjo bënte diku te 10.000 lekë. Basta do na bëj punë. Do ta provoj unë, edhe do t'ju tregoj nëse ja vlen që ta blini apo jo. Kaq mi motra. Kaq mi zonjushat e mia të preferuar. Kaq. Do me thënë ja, këto blerje në fakt kisha planifikuar që do shpenzoja më shumë, por i kam vënë syrin diçka e tek Jusk që duhet të shkoj ta marr. Po do t'ju tregoj në video tjetër. Ika, I'm so happy, do t'i like të tani dhe do filloj të bëj ca makarona të kushe, sepse më pëlqen shumë dhe kur nuk kam kohë, është e vetmja gjë shpejt që kam qejf ta bëj. Sot jam pak më energji, kisha ndrova anti-inflamatorin që më pik për këtë, për nervin sciatik. Uroj që të më bëj mirë sepse për disa ditë ne venisemi për në juglindje. Quhet korça. Se dua të jem në formë, se dua ta shijoj. Por era no. Do të shohim këtu është një rrëmuj shumë e madhe. Unë nuk arrita dot që të bëja një video me outfitin tim, por është ky outfiti këtu. Faktikisht janë këto pants që janë gjithë nitit. Kisha veshur gjëra ortopedike sepse nuk mund të vesh taka. Madje më kanë ardhur sot duhet më vinë një palkëpuc që i kisha porositur te Zara dhe janë me tak të trash dhe un po mendoj që ti kthej dhe të marr një gjë ortopedike ose ti mbaj për kur të shërohe. I don't know. Jeta ime është i dram. Pastaj me datë 22 kam lënë orar për të lyer flokët dhe mezi po pres edhe për këtë. Si mendoni që mund t'i bëj? Kam nevoj për guid, këthe rave. Të më shkruani nëse keni ndonjë preferencë që mund të aprovoj, ose qëfar mund të më shkon të mua. I ka të gatuaj. Dhe këtë video të dahe sot, ose të gatuaj, e bëjmë dhe makaronat bashk? Nuk e di,
Po e lënje për momentin. Shihim mi, pastaj. Tani do gatuajm, tani do gatuajm. U kam zbuluar të makarona të konati që janë të lira, më të lira nga që kam pas përdojë më përpare dhe bëhen më të shishme. Se që dojë gjithjetër që në gustën ti me gjithmonë. Unë zakonisht me ja gjithmonë rrumë, edhe salsën e me rrumë. Dhe po që tani kam zbuluar në fakt përveç barilës, është një tjetër për nuk më kujtojt, është një me madhe prapë të konati. Dhe shumë e shishme. Dhe bëj shumë të thjeshta. O, kam marrë tek Oda edhe këtë setin. Kam dëshuar shumë gjyra si që thash. Edhe këj me dru natural. Edhe ka 8 gjyra të ndryshme. Okej. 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 Okej, okej, okej. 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 Okej, në nështuar gjitho thika. Këtë janë për të lyre bukër. Okej, të shi, heshim këto dust bagat këtu. Gjisi! Vërodë! Jam gjitko! Foto që do bëjmë kështu foto qasti të ishim për Halloween. Dhe unë do edhe makarona. Bravo. Te edhe dhe për kirin. Gjusi ti do, kuj do makaronat hedhura? Nërno. Si qa kuptuam ne nga këto tenxheret? Që gatuanin me nxehtësi më të vogël se sa gatuanin më përpara dhe me një në kohë më të shkurtër. Që dhe thotë unë vërtet shpenzova ku diun 150.000 lekë për një tenxhere, por do ta kushtoj të energjia. Kështu që edhe ku ndruam atëherë këto orendit e shtëpis, plaçka, eficiencë. Tani, unë do të mbyll këtë video sot, sepse nesër unë do blej atë dollapin dhe do t'ju marr me vete, që nga momenti që do e blej dhe derisa ta montojmë edhe të gjitha dhe do ta sistemojmë bashk. Pra sot është e shtunë, nesër është e diel. Hopefully. E postojmë nesër. Faleminderit.